Në pjesën e dytë të emisionit, i kam tëftuar tre nxënës të dalluar të gjimnazit e Qrem Qabej, fizikantët e arshëm të vendit tonë. E kam kënaqësinë që bashkë me mua janë Erti Rushiti, mirëmëngjes Erti. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Gjithashtu Erjan Hyseni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Dhe Abit Hyseni. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirë se keni ardhur. Si gjeta? Atëherë janë mbajtur garat në fizik në vendin tonë, në cilë të dhejni përzgjedhju, e që do të mbajnë edhe garat ndërkombëtare të fizikës, që do të merë pjesë Erti në garat teorike, dërsa ju keni pas gara eksperimentale. Okay, fillimisht mundeni më na tregu dallimin e garave, cili do me folje pare nëse janë. Ai që ne po folje, pra do të thonë çdo vit shoqata e fizikantëve e paraqet një testim që kryhet nëpër komuna, i cili dhe me thonë vazhden me pjesën dhe me thonë me detyra teorike, cilin ka garu dhe me thonë e Erti. Ndërsa pjesë eksperimentale është kejt mboza vullnetore dhe me thonë cili dhëtë me garu shkojnë direkt në gora shtetërure. So i përket pjesës të në gora eksperimentale, më spori paraqitet një postim në shoqatën e fizikanëve, ku paraqitet njësa regula për mjë përmboj dhe me thonë projektit, ku na dhe me thonë kena fillu për jasoj. Ju dy keni marrë pjesë në projekt bashk? Po, po. Edhe është zgjedhur projekti ju? Po, mas fori dhe me thonë një këna përmbajt kejt aty një pikave, përshkak se nuk bëjmë medalje ashtë asoj. Qka duhet më përmbajt? Për shembul, ne e këna morë si ide lavirësin matematik digital, përshkak se lavirësin matematik ka qenë pjesë e plan programit më simur gjatë ureve të mbajtura dhe me thonë gjimnaz. Edhe aty këna bojt vretimin edhe këna pos dëshirë dhe me thonë me kriju një lavirës, i cili gjenë rezultatet e sakta në zitimit gravitacional të tukës. Edhe dhe me thonë, u doshmi u përmbojt regullave, regullat kanë qenë me qenë një projekt i cili nuk është i gjenë dhe të kërkën asë në internet, dhe me thonë me komplet original. Ma rritë me gjenë dhe me thonë rezultate për ati projekti, edhe kështë dhe me thonë arrinë ti me shku fillimisht mu pranu, që me paracit projektin para komisionit në Fakultetin e Fizikës në Prishtinë. Okej, mundurim në atërku se qka është projekte edhe so ka qenë fështirë me realizu një projektil? Po, s'parit më ndesha mi farinderu për fesën. Dume thonë, projekti jo në ka njës dume thonë në shkollë. Kemi pasi detyr nga profesoresha, që ka deshna me përshëndej profesoresha të fizikës, Suzane Mirovci dhe Selime Gjulli. Atër pra e këna pasi projekt, dume thonë që me bo lavirë si matematik, po vetëm dume thonë ka qenë dume thonë në një mënyrë ju të avansume, për arsye se nuk ka qenë diqka digitali, vetëm me matjet tona, dume thonë që kemi bo me telefon. Atër dume thonë nga të ka fillu ideja që me avansu si projekt, ju për me marë pjesë nga ora, po diqka është me avansu për shkollën të unë. Atër dume thonë edhe këna fillu se idej se qysh këshu mujtë me bo, pra aja është idejat përfundimtore që ka qenë, në konsultim me profesore ishat edhe me persona tjirë të kësoj fushë, atër kemi onë një idej që të kemi një lavjerës matematik, një sinëzënë një plak të Arduino që quëtë mund nga ona teknologjike. A është kje që përshojnë? Po, kje që përshojnë. Më onë këtë upi që është i vorën nga për atë spangën, e cila e predë më honë të lasire që përshjet atë të topi, edhe në fund të që ati kanonit është një senzori cili e pranën emitimin e rejzeve të lasirit. Atër në momenti kër kalën pran lasirit, në më që e pengën kalimin e rejzeve, atër në laptop nëmruen numri lëvizjeve. Me një formullën e fizik, përshka këtë numri të lëvizjeve edhe për kohën, me më honë edhe gjatësin e lavirësit, atër kemi onë rezultatin me gjithë gravitetin e tokës. Ku dëmë honë pas shumë rezultateve, kjo bëtë 15 matje, pas 15 matjeve dëmë thonë se gjithë në mesatarja. Ku mesatarja ka dojnë 9.81 edhe një prisje shifat e tjera, ku dëmë honë edhe pas e kemi paracit edhe në para komisionës, si qenë profesor të fakultetit dhe departamentit të fizikës, atër në kam lërsu me pikët maksimale për 10 pikëve. Në garat shtetërore, ku e kemi edhe venin e parë. Okej, në projekt keni marrë pjesë vetëm ju dy, apo keni pas edhe ndima të tjë? Jo, kena marrë pjesë vetëm në dy, po normal me konsultimin me profesorisha të kështu. Sa ju ka marrë ku me realizu projektin? Projekti në ka marrë mjaftë ku, dhe me thonë që përmena me erët ka qenë pjesë e plan programit, edhe fillimisht ideja ka ardhë, ka fillimi dhe me thonë ka mesi shtatorit, atër e këna posë i denë, edhe për deri sot dejtë e kryimi, dhe me thonë ka shku derit në derin mars, që për bja një ku e gjatë, për normalisht ka posë pa uza gjatë punës, për shkak se këna posë edhe dhe me thonë aktivitit e mrena shkollës
mësimi e këto që na kanë bërë. E kemi edhe videon e juaj të prezantimit të projektit, është kjo? Kjo është video para komisionit në departamentin e fizikës. Të dhe me thonë është bërë prezantimi ku na ka jepë mundësia pasi që i këna plëcur regullat, me dojtë para komisionit edhe faktikisht me mbrojt projektin, për shkak se u dosh me kalëzu qyshja orë dhe të rezultatet e sakta, për shkak se qyshe përmeni edhe rjuni, rezultatet kanë qenë shumë sakta, kur këna rritë dhe me thonë me gjithë gravitetin me numra decimal dhe rinë fënd. Këna ka një mu kjo pjesa shumë për mes këdimit, që ne ka mundësu dhe me thonë për mes ati laserit e senzorit mu bo numri, mu mot numri sakt të levizjev, edhe më orë të qaj konkluzioni dhe me thonë rezultati sakt 9.81 meter për sekund katror. E keni prit një rezultat t'il? Realisht ka fillu vetë si prov, me që paka shumë po mundëm i me bo, po kërë kemi posë është për afru edhe mas e ne kena gjitë gabim me tona ku kena ngejtës. Mas shumë për sëritje edhe mas e kena kuptu kësht gabimi jonë, me rezultatet e sakta dhe ka fillu që me morë rezultatet në ato që nevojitit edhe që dëjshë me arrit. Ku janë gabime për njëve që nuk e dim fizike? Për shembol, e kemi dhe me thonë këtë në pjesë përvrejt që është një elektromagneti formum. Elektromagneti është lunë rullin e mbojtë si tupit. Dhe me thonë lidhet për asoj dhe me thonë elektromagnetet dhe tupit që ndërën. Si të projekti dhe me thonë e nalë në sigurejsë, e konë një sigurejsë, si të nalë të atë fillojnë levizit. Që atë për shemblë dosh me bo me elektromagnet, konë një dejë komplet originale, për shkak që mësë me posë rëllë forse rëndesis dures, për shkak se me njerë ke posë probleme në rezultat fitum. Për ndaj kitë këtu për shemblë pjertësin e lavjërsit, këndin që formuhet, pozicionin e tupit, spangën e motor, kitë të kanë qenë probleme që deri sa kina orë në kanë lypë ko, për prapë se prapë ja ka vlejtë masë të kina rritë me gjithë një rezultat sakë në fund. Ju këtu e kini marë dritën e gjelë për prej juris edhe komisionit. Garat janë bajtë, garat eksperimentale në Kosovë, po a do të shkani edhe në gara ndërkomtare? Nuk e di, jemi me të mëhonë në bisedime me shoqatën, po presim të mëhonë nga një njoftim nga ta, ku sporjo njerë po merën më shumë nga ona teorike që ka mërë pjesët dhe hirti, po mire më shumë nga olimpiada dhe nga gara që në bëndë ndërkomtare, pas të e fillon me gara të eksperimentale. Ku po presim një njëftim nga ta se a kemi vazhdu edhe me tutja për ju. Po pas komisionit, a ka pas dhe pjesë manës tira, që shkën, që ka ndodhë mas projektit dhe komisionit, mas prezentit? Qështë e përmena meret, fillimisht, u dosh mi përmboj që aty në regullok. Furën vullnetore ke mujtë me apliku nësi e konzës për klasës 9 derin klasën e 12, edhe ka posë shumë projekte që në kondër gume, për nuk i kam qëtësu kushtet. E kanë që një e-mail ata dhe në kondër me thonë veshtë të i projekte, cilat e kam fitu drejten, për me vazhdu garen më tej, dhe me thonë me dollë para komisionit. Dhe që atë të i projekte, lavirë syën, e kanë zonë dhe me thonë venë, e kanë zonë venin e por, edhe tash nuk i imi cigurët nëse vazhden gara më tej. Nëse vazhden gara më tej, qyshë ka vazhdu para disa viteve më por, atë Por nuk jemi cikur për këtë pjesë. Viteve më parë ka pas ndarë gara në tërkëmtare? Se këm ponë shëqot pëstume, para disa viteve kanë bojt një garë eksperimentale në tërkëmtare. Po, ki. Se irtin e lëmë pakonësh. Irti, atër në falë pak për garat teorike, ti e në garat teorike, i kem bajtur, jam bajtur në vend garat teorike? Po, ta shëqota kusovore fizikës, përveç garave eksperimentale, i organizën e garat me detyra teorike, ku jënë, si me thonë, disa foza, është garat komunale, cilat e jënë bojt gjatë janorit edhe këmë zonë vendin e por, pas të e jënë bojt edhe garat shtetërurit që e këmë zonë vendin e trejt, edhe është në bojt olimpioda, ku e këmë zonë vendin e trejt. Pas taj kanë më mbojt edhe gorat në dërkëmtore, mirë për përzidhja në zënzve cilët kanë me përfaqësu Kosovën në gorat në dërkëmtore dhe në gorat europiane. Vorët krejt nga një kursi cili kanë me fillu më mbojt me profesor cilët kanë orë nga Gjermania për mi trajtu në zënzit cilët kanë zonë vendin në olimpiodë. Mundë është përna fuj pak me qërësish për gara që janë bajtët që ke zënë vendin e parë dhe të tretin. Qka ka pas, qëfar dhe tyra keni pas, qka janë përfshirë në gara? Të pjesa detyrave komunale dhe garas qëtërure, këna pos detyrave të nga plan programi klasës 11, sepse janë klasën 11, zë cila klasi ka pos detyrat e veta. Mirë për në pjesën e olimpiadës ka pos detyra për klasës 6 dhe 12. Ka pas ndë një kodë saktum për sa duhet me kry detyren, sa shpejt? Nuk ka qenë kuaj e kufizuar për pjesën e kryrës dhe tyres, mirë për e këna pos një kutë caktu me prej 2 orsh, që ka qenë një interval një aftë i gjatë kohër për mjë zgjith 5 dhe tyra. Okej, ka qenë fështirë, kanë qenë dhe tyrat e fështira, apo qështë i ke cilë të cute, qështë të kanë dohë? Nuk kanë qenë edhe ashtë lejta, mirë për tash,
kanë qenë disa detyra cilat kanë qenë më të lehta, mirë për nuk kanë qenë shumë. Okej. Mandej, arrit edhe në gara shtetërore, që do të shkash edhe në gara të ndërkombëtare. Ku do të mbahen këto gara, qysh do të jenë? Është hera e parë jotja që kemi marrë pjesë? Okej. Te pjesa e gara ndërkombëtare, i kanë mbahen gara ndërkombëtare dhe garat evropiane, të cilat mbahen në Gjergji dhe në Iran. Tash do të mbahet një kurs, si që shë përmena, me 11 nxënës të cilët kanë zonë vende në Olimpiad, edhe ata nxënës dhe të përsaktojnë për me përfacu Kosovën këto gora, në bas të angazhimit tyre në atë kursin që do të mbahet me profesor që kanë orën nga Gjermania, edhe kena... Keni me mbajt kursin, sa do të gjas kursi? Nuk kam informacion e së toka me të qatë. Okej, 11 nxënës janë nga gjithë Kosova? Po, janë nga krejtë Kosova. Nga krejtë Kosova. Ka edhe vajza që janë përzgjedhur në gara të fizikës? Po. Po? Okej. Gara ndërkombëtare parashihen të mbahen verës apo kur? Gara ndërkombëtare që kanë pun postimet e shoqatës parashihen të mbahen mujin korrek. Okej. Po më tregoni pak qysh janë nesër me dashur fizikën, kështu me kur e pa që po ju shkën fizika si lëndë? Po, fillimisht sa i përket meje, është lëndë obligative nëse shkën në shkenca natyrore në gjimnaz. Po fillimisht edhe profesoresha Suzane Merovcevi neve nga ka jep një shtytje shumë të mollë soj përket pjesës të këti eksperimenti që nga bo. Edhe seriosisht nga ka një mu dhe me thonë shumë gjatë projektit me atë shtytje në vetë që ka jep, edhe nga ka shti një farfurme me dashtë ma shumë fiziken, edhe dhe me thonë mos me lëndë onë asë një moment edhe kështë me vazhdu. Derin qëtë moment edin është një pilon dhe matë mila që e kena në gjimnaz, edhe që e për një rëndësi shumë të madhe. Okej, Rian, për ty? Në më vonë është i njëtë arsye, po është të dirësa me cikës që edhe në shkullën filore kësë e në konë, prapë në klasë se kam posë edhe shokën abitin, ku... Atë jeni në klasë edhe në të masme në dhe që mërë e kemë qenë? Më vonë edhe kujdestorin tunë që nga posë e nga posë një kësështë edhe profesor të fizikës, cilin nga kam shtetë mjaftë shumë edhe nga ka e përkroje mjaftë modhe, ku dhe më thonë e këna posë si detyrë vetës që me mujtë me arritë në shkenca natyrore. Për këtë arsye si lëndë ndërlëndë më obligative që është fizika, kemi fillu që pilosës dhejtë me vrejtë që edhe kështatorës nga ona teorike, kemi ndosht që me bëllë e në onën në praktike, ku edhe kemi fillu me këtë eksperimentin, po është edhe këna posë e një projekt edhe më herë në onën në lëndën e fizikës, po është po mendojme edhe me vazhdu me te i për që me shumë nga ona praktike sësa nga ona teorike këtë pjesën e fizikës, pra është syje se që me shti me shumë punë onën teorike. Oke, e rëti për ty, kur e pave që po të pëlqenë fizika? Interesi për fizikën ka fillu më shfoqë që shpi klasës 10, ku registrova në gjimnaz në drejtimi natyror, ku fokusë është ma shumë ka këtu shkenca që fizika dhe matematika, edhe profesori Shaf Sulejme Gogullit, cilin e përshëndes shumë edhe falenderoj, edhe më ka përgadit gjatë gora, u konë si një shtysë e modhe për interesin tem dhe fizikës, dhe për pëlqimin tem dhe fizikës. Oke, po për shambull, qka e dalën fizikën prej matematikës? Pse për shambull matematikë jo e fizikë? A duhet gjithqysh me i ditë të dyat për me të shku edhe fizika? Faktikisht i shkenë që është të prafër të njona me tjetën, po prapë se prapë në vetë vete kanë dalime. Për shambull, fizika merët edhe me pjesë dhe me thonë ma shumë të natyres që është ndodhin, pse ndodhin, nërsa matematika ko ma shumë veç pjesën e detyra, ma organizirët e ekuacioni e kështë. Nësa fizika merët edhe me thonë me pjesën, për shambull, gravitetit të ukës tekna po si idejit projektit, merët me gjithë rezultatet soj, nërsa matematika ju. Ka gjimnazi ju i laboratar që shë janë kushtet për me bo eksperimentet tila, jetë? Mënu me bo eksperimentet, mi për nuk është në laborator e veçantë që mënu me bo eksperimentet, mirë për kina kabinetin e fizikës. Oke, aty i kryinit gjitha eksperimentet. Janë gjitha kushtet në kabinet? Po, sidomos në mon kabinetit që kemi pjesën e fizikës, ndodhë në mon në dy dhoma, është pjesa ku mësë në monsin si pjesa e klasës, nërsa pjesa mëra pa është ku janë gjitha pajisit ku në me kry eksperimentet, dhe mëhon ato që janë nga shkolla pa është dhe nga nxënës të cilat cilin edhe projektet e tyre. Oke, në të rëgënje të ashtë të tretë, e kam pjytjene njaj për të tretë, se qka keni qef me u bo të ardhmen, qëfar synimi keni? Po fillojnë prej etit, edhe po vazhdoj. Unë të ardhmen e menaj që du mu bo inxinjer. Inxinjer. Inxinjer, oke, inxinjer, qëfar inxinjeri e elektros? Nuk e kam venduen. A, nuk e kam vendu, veç inxinjer, oke. Du më thonë, unë...
prej vogël që kam dorë më bë programer full stack. Do më thonë më merë më shumë nga ona e webit, në website, po ashtu aplikacionet e ndryshme. Okej. Edhe në pak a shumë ashtu, këtë vitet e fundit jam pjesë e një kursin vështre Innovation Academy, e cila dhe me thonë më ka një dëshirë që me vazhdu me programim, ku kësha posef dhe me thonë talë me në afert me qenë programer. Ok, po me ndonë që është të ndimu kurse? Po, po shumë. Për shkak se në shkollë nuk e kim në lëndë caktume për programim, ndërsa atje mësojmë gjuhë programuese, për momentin jim JavaScript. Okay. Përveç shkollës edhe detyrave që i keni, qësh është dita juaj, qësh është një ditë juaj, qa bëni në kohë lirë? Në kohën e lirë nga herë edhe lexoj libra, edhe si me thonë mirë në mënaj hëbë, si për shembull luj shah ose mënaj sport. Qëfar libra lexoj? Ma shumë libra si psikologjik. Psikologjik, okej, po të pëlqej edhe psikologjia. Luaj në shahët e dhe mirë? Jo, dhe aqë mirë, po jem të mësu. Dalë nga dalë. Du më thonë, kohët lirë, gjatë ditës, pak që kemë pra arsye se përveç projekte të shkollës, mësime dhe këto tjera, njerit edhe një jam në kurs, du më thonë, në kursin Innovation Academy, ku kemi projekte mjaftë shumë. Jumë duke sa në bashkë po i beshet. Projekte në cizën për të limit. Du më thonë, ku kemi mjaftë shumë projekte, po ashtë kemi projekte jashtë kurset që du për me përvecu vetë këtë profesion, po ashtë gjatë kohës lirë ka lejtë më honë me shëshni dalë, po ashtë dhe mirë në edhe me më honë video shtezë, dhe më thonë, për me mujtë me mësu, dhe më honë edhe me hima shumë në tregun e punës të kësoj anë, dhe më honë të programimit. Po, okej. Keni qefë me punu në Kosovë, apo me dalë jashtë kufitë të Kosovës? Menej që me punu në Kosovë, dhe më honë remote, dhe më thonë për për jashtë më në aplikacionet e jashtë, dhe më honë si gjendën. Me kompania tuja, po prej Kosovës? Me kompania tuja, po më jetu në Kosovë. Ete? Edhe unë më në që ma mirë është me punu Kosovë. Okej, qëfar mesajë keni për krejta dhe tritë që na për cjellin, edhe ndoshta që mëshatarët e juj, ndoshta që nuk e kanë ndo një ide se që a kanë më bune të ardhëm, kër ju shojnë juve me sukseset që i keni korë dhe tani, edhe ndoshta që e qojnë kohën veç në telefon, nuk është që bojnë diqka. Kësha vazhdu në këtë pjesë, dhe me thonë, se cilaj që është në atë lamire, e dëmone e dërë më shumë, kësha mbullon në programimin, kësha deshë që këtë më bo programera, pra është fisëm doke që është profesionit në dërë matë mirë, të edhin. Po, dhe me thonë, pasi që është në telefon, ka shumë mundësi që më mirë me përfitu për i telefonit, ka shumë punë online që më në shpashtë ndërtorë që njoj me këtë është edhe me kryptët, dhe me thonë, kuën që shfitëzë në telefon, më në shme shfitëzohet për anën e mirë. Po, kësha deshë që mos me humë ko shumë nga ona e, mos me ditë që me monetizu kuën që humë në telefon. Okej. Ndërsësoj, për këtë një parimi që shkëjënë, nashtë ju kësha thonë, bëni edhe në qëka ju pëlqenë. Nëse bëni edhe në qëka që ju pëlqenë, edhe e kam shpresin që gjithë mund kima rritë sukses, edhe për jasoj, kom fillu pej kur kom qeni vogël deri tash, edhe kështu. Okej, edhe? Një këshilë që kësha dhëmë bashkë më shatorëve është që mësë me qukohë ndëm, e më mirë me një hëbjo se me një pasion tyne, për me gjithë vetën edhe karjerën e tyne. Okej, sa i keni bo krenuar familjet e juja? Po, neve në ka njebë, dhe me thonë, në ka një mu pej fillimit. Gjithë mund i këna posë kra gjatë punës të unë që i këna krye, dhe në momentin kërë ndalë rezultatet, o jenë kanë thire e por që një këmbo për mila i mru. Faktikisht kanë qenë shumë gëzume edhe krenarë, gjithë që më ka bo mënim mu shumë mirë, edhe mësë me mënallë me kash, përveç me vazhdu me mujtë me mbritë soma shumë. Okej, unë për ju rëjë shumë suksese. Jeni shambull për rinjë në Kosovës, vazhda një kështu, për shpesa që keni me arritë andrat e juja, realizimin e andrave të juja. Shumë suksese në gara ndërkomtare e jetë. Gjithashtu përshpesojmë që edhe garat eksperimentale do të mbahen ndërkombëtarisht edhe jashtë Kosovës, qysh edhe janë bajt. Faleminderit që ishit sot pjesë e Hashtag Gjesit. Faleminderit për të ishit.